Pse është ka që qetë, zoti Berisha, me gjykatësit që du të shqyrtojmë, deri më sot nuk ka qenë i tillë me të tjerët? Po, shiko, zoti Berisha vetëm ambasadorem dhe Edi Rama, po përgjithsisht e ka me ambasadorem e Shteteve të Bashkuara, ka takuar për këtë çështje. Dhe pasaj futet edhe atë ambalazhin Edi Rama etj. Etj. Çështja është që zoti Berisha e di shumë mirë, domethënë që ajo çështje është një çështje e cila nuk mundesh të flasësh pa fund me dy kute dhe me dy standarde. Sepse në qofse ti pranon, do më thënë që gjykata është e kapur nga politika, apo kushdo tjetër, apo dhe nga faktor të uhoj, duhet të pranosh që është e kapur nga politika edhe seansa zhukri. Apo ja? Pa. Do më thënë, në kështu që nuk ka dy gjykata ti, ati e ka një gjykata. Tani se kur zhukri është i mirë, kjo treshja nuk është e mirë. Do më thënë, po flasim hipotetikisht, se nuk e dim si do vendosë. Për mendimin tim nuk do ketë vendim. Do të thotë që nga konsultimet që kam. Çfarë do të ndodhë? Datën 3 do ketë një rikthim të çështjes, sepse është procedurë, gjitha bëhet fjalë për procedurë, do të thonë, do zhbehet zhukri në kuptimin ligjor, do të thonë dhe për mendimin tim do kaloj procedura në themel. Shikoj çfarë ndodh aty. Aty ndodh domethënë që vendimi i zhukrit duhet të mbrohet nga palë, duhet të mbrohet sa legjitim është sipas procedurës së statusit të Partisë Demokratike. Domethënë, vërtet ti thua që unë blodha një kuvend, blodha firmat, me firmat blodha kuvendin, kisha kaq njerëz në kuvend, u votua këto, u votua statusi, u votuan të gjitha dhe u depozitua gjykat, u njoft në gjykat. Çështja është që tani është bërë gjitha kjo procedurë konform statusi të regjistruar në gjykat që është i fundit, statusi korikut që ka votuar dhe vetë zoti Berisha që u zgjodh zoti Basha me gati 90% të kryetar dhe i status gati unanim. Atëherë kush dhe filloi procedurat? Kush e tërë këto firmat ku depozitohen? Depozitohen te sekretari i përgjithshëm. Ku depozituan te zoti Paloka? Një. Si është vullosur thirrja e këtij kuvendi? Kush e ka vullosur? E vullos sekretari përgjithshëm dhe nuk e di mirë këtë në sakt. Në fakt ajo është vullosur nga një njësi partiake e PD-s, më duket 4 ose 5, me vullën e një njësie. Dhe pastaj edhe problemet të tjera. Është njësi i gjyqit në Strasburg, procedura. Domethënë ti het një gjyq tjetër në Strasburg, të kanë marrë pronën dhe shkon në Strasburg dhe i thua: "Ma kanë marrë pronën, por procedura e gjykatave shqiptare ka qenë 1, 2, 3 me cedime." Dhe kjo është çështje procedure, domethënë. Po. Kështu që të shikojmë.